para, kjo është një pyetje nonsens. Ndërsa ata që flasin edhe na japin leksione në atë dashuri apo na flasin për faktin se Islami refuzon kombin, në fakt janë dëshmitarë të një ignorance të madhe. Kurani familjar provon kombin. Në sa e sa vende, kur Zoti flet në Kur'an për pejgamber të ndryshëm, thot Allahu i dërgoj atë tek ila qaumihi, tek qaumi i tij. Qaum është term arab, është term fjalë, terminologji kuranore. Qaum është populli, është kombi. Tamam? Si mundet me e mohu Islami diçka që ka në zanafillin e tij, e ka në djepin e tij? Dhe më thanë, si mund e mund me thanë sot se Islami me ndalon mu me thanë se jam shqiptar, kur unë po flasë shqip. Edhe unë e du tokën time, edhe unë me ra dëshmor për këtë tokë, jam dëshmor të kallahu, jam shëhit të kallahu. Nëse me të cënohet toka ime, kufini im, shëjtëria tokës time, edhe unë luftoj për të mrojtë atë, unë shkoj shëhit të kallahu. Unë jam kundër kombit, unë jam armik i kombit, si mund tjetë kjo? Unë që në pesë shtyllat kryesore të aty në që quhen pesë shenjtërit me të cilat sillet krejt Islami, e për cilin ka ardhur krejt Islami, jena për ty në është e drejta, është feja, është jeta, është pasunia, është neri, tamam? Është toka, është vendi ku unë jetoj, për cilin po të bie shkoj shahid tek Zoti im. Dhe si mundet me u qujt unë, edhe si mundet me u akuzu Islami se nuk e njeh kombin, apo e përjashton kombin, po tjetër që nuk e përjashton kombin, se po ta përjashton të kombin, atëherë nuk kam pse të plasë sot për interesin kombëtar, edhe nuk kam pse t'i shohun sot, e për shembull, katolikët apo ortodoksët shqiptar si vëllezërit e mi, të një gjaku, të një gjuhe, të një kulture, i them vëlla ati, jo nuk i them unë ati, su nuk jam hipokrit. Dhe më thanë, unë nuk jemi hipokrit të dashton, e po i themi vlati, sepse kemi një gjuhë, kemi një kulturë, kemi një gjak, fëmijët tonë shkojnë së bashku në shkollë, jemi komshi, shesim edhe blejmë të njëni tjetëri, marrim edhe japim me njëni tjetërin, po e kemi, kjo është vllaznia kombëtare, që ka të bëjnë me fenë kjo, me atë elementin e ngushtë fetar në këtë rast. Mirë po, ky shpirt, edhe kjo frymë, nuk do të ishte kaq e fortë, kaq e dukshme, edhe kaq e dëshmuar tek ne, po të mos ishte pikrisht kjo fe që atakohet se e sulmon kombin. Pak të fe edhe pak të nxitje fetare nuk do të ishim kështu siç jemi. Nërsa dikush tjetër që përpiqet të na jap leksionen në këtë frymë, duhet të kontrolloj origjinën e tij, se përndryshe nuk do ta shihnim sot si të turbuar edhe si të shastisur në një histori primitive, në një histeri primitive kundër Islamit dhe muslimanëve, kundër shejtërive dhe simboleve të Islamit dhe muslimanëve, me deklarata, me postime edhe me dëshmi krejtësisht të papranuara dhe të refuzuara dhe të patolerueshme nga ne dhe nga çdo mendje e shëndoshë dhe objektive i dashur.